Sipas një studimi të publikuar nga Akademia Amerikane e Dermatologjisë, rezulton që shfaqja akneve të reja mund të çojë njerëzit deri në përjetimin e simptomave të depresionit. Vajzat e djemt me akne shfaqin simptomat depresioni, vetëlirësim të ulët, mendime që ulin imazhin e vetes, thot studimi. Një tjetër raportim nga Fondacioni Britanik për Lëkurën thot se 1 në 5 njerëz me akne e ka konsideruar si opsion vetvrasjen. Një ndër arsyet është sepse i bën njerëzit të ndjehen vetëm. Parregullësitë e lëkurës kanë tendencë të izolojnë, thot psikoterapisti Matt Tarjub. Pa e kuptuar, njerëzit fillojnë të shmangin daljet me të tjerët dhe kontaktin me sy. Sigur të mos mjaftonte kjo, hormonet nuk i ndihmojnë të stabilizojnë gjendjen emocionale. Megjithatë, aknet mund të trajtohen dhe nuk janë të përhershme. Mund të drejtoheni tek një dermatolog për të marrë këshilla profesionale, ndërsa për gjendjen emocionale të rënduar mund të lindë nevoja një psikologu.